Ekziston një nevojë për produkte të dizajnuara në mënyrë speciale që e lejojnë mësimin. Çka kemi desh me arrit me Labox është me gjetë një balancë mes çka fëmiu me të vërtet mundet me e kuptu, edhe me sfidu mjaftueshëm që në momentin që krijon diçka, me të vërtet me u ndi që është sukses i tij edhe me arrit vetbesimin edhe dëshirën për gjëra të tilla. Do të thonë, në qendër të Laboxit qëndron ai inspirimi i fëmijëve për inxhinieri dhe teknologji, pi perspektivës së krijuesit. Tu e po që një produkt si Laboxi i duhet botës, atëherë e kemi po potencialin me rrit në tregjet evropiane dhe amerikane. Për shkak kësaj, neve na duhet me u përgatit për një rritje të tillë, edhe njëra prej pikave në këtë përgatitje është edhe mbrojtja e pronës intelektuale. Laboxi ka një dizajn unik, edhe për shkak kësaj neve na lejon me pas mundësi me mbrojt edhe me patentu në këtë rast. Patentimin e bëjmë për dy arsye. Një është mbrojtja ose ndalimi i kopijimit të produkteve tona, që ashtu që vetëm na me qenë ata të cilët e ofrojmë një zgjidhje të tillë. Edhe dyta, për shkak që jemi kompani startup e cila ngreh investime të jashtme, atëherë pronësia e një patente e rrit vlerën e kompanisë edhe na pozicionon më mirë. Agjencia e Pronësisë Industriale është organ administrativ që merret domethënë me regjistrimin e këtyre objekteve të pronësisë industriale dhe çdo aplikim domethënë bëhet për një territor caktuar. Nëse do të aplikon dikush në zyrën e Bashkimit Evropian, mbrojtja dhe regjistrimi do të vlen vetëm për territorin e Bashkimit Evropian, njëjtë ndodh edhe me Kosovën. Një brend i regjistruar ose një markë e regjistruar është aset i kompanisë. Është pronë jo fizike që mund krahasohet ndoshta edhe mund ta kalojë edhe vlerën fizike të një kompanie. Ka një rëndësi të posaçme prona intelektuale sepse është një diçka që është e krijuar nga mendja e njeriu dhe ajo mbrohet siç mbrohen secila pronë tjetër. Kategoria e mallrave të cilat më së shumti janë të falsifikuara janë veshjet, tekstili, atletet sportive, pastaj aksesorët për femra, pastaj kemi edhe produktet higjienike të cilat janë edhe shumë të rrezikshme për shëndetin e njerëzit. Dogana e Kosovës ka arritur që tani të ketë aplikacione të aprovuara për veprim doganor të mbi 600 markave tregtare dhe të mbi 30 të drejtave të autorit, si dhe për herë të parë është aprovuar aplikacioni për veprim doganor për mbrojtjen e dizajnit industrial. Do të thonë kërkesë për veprim doganor që është kërku. Dhe kjo është jashtëzakonisht rezultat i kënaqshëm për doganën, për shkak se është një element kyç që tregon se dogana e Kosovës ka një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë me komunitetin e biznesit, që do të thotë me bartësitë e së drejtës. I kemi kushtuar shumë rëndësi brandit dhe për këtë arsye dhe kemi pas sukses. Brandi jon është i regjistruar, edhe emri është i mbrojtur, edhe logoja. Prandaj gjithçka bëjmë që Sprinti të zhvillohet edhe më tutje. Sprinti përveç që shitet në Kosovë, shitet edhe jashtë Kosovës, do të thotë shitet në Zvicër, në Austri, në Francë, një pjesë edhe në Gjermani. Se përket brandit tonë është shumë e rëndësishme dhe karakteristike që lëndën e parë që e prodhojmë ne nuk e blejmë gatshëm, po shkojmë në fabrika direkt dhe ne jemi ata që i saktojmë cilësinë edhe përqindjen që sa do të jetë pamuk edhe sa do të jetë likë. Prandaj edhe kjo na ka ndihmuar shumë edhe për këtë arsye kemi pas sukses edhe për këtë arsye mujmë garantu për cilëtetin e Sprintit.
në momentin e regjistrimit të një objektit të pronësisë industriale, aplikuesi bëhet pronari i ligjshëm i atij objektit pronësisë industriale dhe kështu ndërpret rrugën keq përdoruesve të këtyre objekteve që të ndaloj falsifikimin e produkteve dhe shërbimeve në tregun e Kosovës. Pronësia intelektuale është e rëndësishme për faktin se ka të bëjë drejt për drejt me ekonominë e një vendi. Sa më shumë që i kushtohet rëndësi pronës intelektuale, ai vend është ekonomikisht më i zhvilluar.